Pandeli Majko ka vendosur të marrë mandatin e deputetit të lënë bosh nga Elçi Blako, i cili u arrestua nga SPAK në akuzën e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës për çështjen e inceneratorëve. Majko ka dorëzuar këtë të hënë formularin e dekriminalizimit, si momenti kryesor i procedurës që ndërmerr Komisioni Qendror i Zgjedhjeve para vendimit të dhëndjes së mandatit të deputetit. Me marrjen e formularit të dekriminalizimit, KQZ nis verifikimin përkatës për të kaluar në vendimin e dhënjes së mandatit të deputetit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më pas njofton kuventin për vendimarrjen e plotësimit të vakancës. Më pas Pandeli Majko në një seancë plenare bën betimin si deputet. Zëvendësimi i Alçi Blakos me Pandeli Majkon zhvillohet bazuar në përcaktimet ligjore, sipas të cilave vendi i lënë bosh i kalon pasuesit në listën shumë emërore të kandidatëve të Partisë Socialiste për qarkun Tiranë, të depozituar në KQZ për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Sipas rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve në listën preferenciale, Pandeli Majko renditi 19-ti me 8785 vota.